Turkey, go home! Protestuesit hidhin parula anti-amerikane, ndërsa sekretari i shtetit Mike Pompeo po takoi me disa nga udhëheqësit fetar në Istanbul. Protestat po zhvilloheshin ndërsa zoti Pompeo po takoi me patriarkun ekumenik të Konstantinopolis Bartolomeo, si dhe nuncin apostolik të Turqisë kryepëshkopin Paul Russell në kishën patriarkale të Shën Gjergjit. Buradan Pompeo se senioros. I bëj thirrje nga këtu sekretarit amerikan të shtetit Mike Pompeo se ky nuk është një vend bizantin. Ju ndodheni në Republikën e Turqisë. Kjo nuk është Konstantinopolia, ky është Istanbuli. Ligjet tuaja kolonialiste e reformuese nuk zbatohen këtu. Zyrtarët amerikan kanë bërë të ditur se ndalesa e zotit Pompeo në Turqi u përqendrua tek avancimi i lirive fetare dhe lufta ndaj persekutimit fetar, përparësi këto kryesore për administratën Trump. Agjenda e zotit Pompeo në Turqi, pjesë e një turneu 10 ditor në Europë dhe Lindjen e Mesme, nuk përfshin takime me zyrtarët e qeverisë. Zyrtarët e lartë të Departamentit të Shtetit kanë thënë se mungesa e takimeve zyrtare në Turqi ishte për shkak të problemeve me agjendën gjatë kësaj ndalese të shkurtër. Ata thanë se kishin kërkuar të kryeshin takime, po zyrtarët turqë nuk ishin në gjendje të vinin në Istanbul nga kryeqyteti i vendit Ankaraja, gjatë kohës që zoti Pompeo do të ishte atje. Zyrtarët amerikanë theksuan se zoti Pompeo dhe homologu i tij turk planifikojnë të takohen në fillim të muajit dhjetor, gjatë një takimi të ministrave të jashtëm të NATO-s. Vizita e zotit Pompeo në Turqi pason ndalesën në Francë, ku ai u takua me presidentin e vendit Emmanuel Macron. Zoti Pompeo pritet gjithashtu të vizitojë Gjorgjinë, Izraelin, Emiratet e Bashkuara Arabe, Katarin dhe Arabinë Saudite.